Kam në një komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet të Skype-it Abdyl Vehap Ejupi, i cili është redaktor në TRT World në Stamboll të Turqisë. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jemi bashk. Si paraqitet aktualisht situata nga zjarret në rajonet e përfshirë nga flakët në Turqi? Për këto zjarre janë koncentrohen në 18 në 30 vitet e fundit në Turqi, ku kemi edhe 8 viktima në 9 ditët që ku filloi zjarri në jug të Turqisë. Pra deri më tani thash janë zjarret më të mëdha në Turqi, kemi parasysh Turqia ka 81 provinca, nga 81-38 provinca kanë qenë të përfshira, me diku 208 zjarre, për të cilave 195 janë kontaminuar, janë pra shuar, janë marrë në kontroll, ndërsa 13 ngelin aktive, kryesisht në zonën bregdetare turistike, siç është Antalya, Mulla, Manavgat dhe disa rajone tjera. Pra këto janë të fundit sa i përket zjarreve, ndërsa sa i përket ekipeve që janë përfshira atje, mbi raportohet pak para disa orësh raportohet nga ministria për këtë çështje, ku afër 7.000 zjarfikës janë vënë në dispozicion të shohjes së këtyre zjarreve dhe mbi 2.000 mjete, duke përfshirë këtu mjete toksore, por edhe helikopter dhe aeroplan. Si dhe ndihma 3 aeroplan nga Spanja dhe 2 nga Kroacia, ndërsa SBA pritet të dërgojë edhe 2 helikopter ditët në vazhdim. Sa i përket dëmeve, ende nuk është bërë bilanci i dritanishëm, por du të jenë qindra milion euro pra dëm parashihet të ketë, pasi janë dëmtuar arat të shumë popullatës, pra edhe blegtoria, edhe kafshët, edhe është një dëm i papar, edhe pronave të private të njerëzve, të cilët duhet të shpaguhen, për të cilët qeveria është duke bërë bilancin, mbi të cilat do të vendoset edhe ditët në vazhdim. Pra ky është në përgjithësi në çfarë po ndodh realisht deri më tani në Turqi në raport me zjarret. Ka një plan veprimi ndërkohë për të ndërhyrë dhe për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Situata është e jashtëzakonshme, sigurisht që vështirësohet her pas here, besoj edhe nga terreni, por çfarë është bërë në drejtim të evakuimit të banorëve të këtyre zonave të fshatrave të banuara, por gjithashtu edhe të turistëve të cilët ndodhen në këtë zonë turistike në kuadër edhe të sezonit, duke zgjedhur Turqinë si destinacion? Pra po, pikërisht është ndikuar jashtëzakonisht shumë turizmi, duke pasur parasysh që vetëm Antalya, në fakt është një qytet i 4 më i madh në Turqi me popullsim mbi 3 milion banor, por e cila çdo vjet ka mbi 10 milion turistë vetëm ky qytet. Dhe shumica e këtyre turistëve janë evakuar, apo disa dhe janë kthyer shumica edhe në vendet e tyre. Në për ato zonë normal ku është prekur kjo jo e gjithë Antalya është prekur, ka disa zone të cilët janë më tepër më afër, është afruar zjarri, ato janë evakuar, hotelet dhe shtëpitë private. Thuhet mbi diku mbi 10.000 qytetarë deri më tani janë evakuar, shtëpitë të cilëve janë në front line, pra dhe të cilat edhe disa mbi 500 shtëpi thuhet që janë djegur, totalisht apo pjesërisht. Pra pjesa më e madhe është evakuar nga zonat e prekura direkt, ndërsa turistët gjithashtu janë evakuar, ndërsa disa të tjerë edhe janë kthyer në shtëpi. Pra është një dëm shumë i madh në aspektin e turizmit, duhet të kemi parasysh që turizmi është një nga pikat kryesore e të hyrave buxhetore të Turqisë, e cila pra kontribon me 12 deri 15% të hyrave, pra afër 80 deri 100 miliardë euro në vit në sezon normal kontribon, ndërsa kjo pikë e turizmit, duke pasur parasysh edhe ekonominë në krizë viteve të fundit, por më e rëndësishme edhe kriza e koronavirusit. Pra ky sezon veror dhe kjo hapje ishte shpresë e madhe për gjithë afaristët dhe gjithë popullatën këtu, por ja që zjarret jashtëzakonshme me këtë klimë të thatë dhe me erë të fuqishme, e cila kontribojnë në përhapjen e këtyre zjarreve, duket që edhe ky sezon do kaloj njëjtë si viti i kaluar, me dëme të jashtëzakonshme të mëdha dhe rikuperimi i cilëve do të marrë vite. Çfarë mund të themi ndërkohë në lidhje me rrezikimin që u bë termot centralit në qytetin Milas, mos gaboj në bregun e Egeut në Turqi, ku ka patur edhe operacione evakuimi për të gjithë zonën aty, dhe që normalisht mund të ishte një katastrofë realisht dhe një fatkeqësi shumë e madhe nëse do të arrinte të prekej nga flakët e zjarrit?
Abdyl Vehab. Po, termocentrali është evakuuar, para 2 ditësh, në mënyrë para asaj vlen të theksohet që ishin marrë paraprakisht masa pra mbi 50 metre kanal u grye rreth termocentralit 2 ditë para ardhjes, po pavarësisht këtyre masave dhe evakuimit të popullatës në mënyrë të jashtëzakonshme, merra të fuqishme arriti që të hynë zjarri në epicentër, por jo të prek edhe në zonën ku ku janë vendosur edhe gazrat dhe pjesa kritike e termocentralit, ai nuk ka qenë fatmirësisht e prekur, ndërsa qytetarët janë evakuar. Ai është pika më kritike, besoj, edhe pikë kthese, pasi arritën që të shpëtojnë zjarrfiksit atë zonë. Tani kanë filluar dhe pjesa më e madhe është pikë kthese pozitive drejt asaj që të kontaminimit dhe marrjes në kontroll të gjitha zjarreve, ndërsa sot e premte tash para pak çastës pat një preskonferencë edhe ministri i energjetikës, pra dhe i shpëtimit në këtë aspekt, që tendencat dhe tentimet janë që sa më shpejt, mundësisht sonte të vihen kontroll edhe ato 13 zjarre aktive që janë. Është punë e jashtëzakonshme, është punë, këto 9 ditë janë 9 net pa gjumë dhe 9 ditë plotësisht me punë, po ja që duket se drita në fund tunelit po vjen dhe zjarret po merren kontroll, edhe paralajmërohet që gjatë fundjavës mund të ketë edhe rreshtet të shiut, të cilët janë më së të mirëseardhura në gjithë territorin, po veçanërisht në pjesët e prekura, pra në jug dhe juglindje të Turqisë, të cilët do të kontribuonin jashtëzakonisht shumë në shuarjen e këtyre zjarreve dhe kthimit të jetës në normalitet sadopak atyre të prekurve drejt për drejt. E qartë, mund të themi ndërkohë për mënyrën se si është menaxhuar nga autoriteteve turke e gjithë kjo situatë. Ka humbje në njerëz, nuk janë pak, janë 8 viktima, por që gjithsesi ka dalë jashtë kontrollit dhe që normalisht kanë plane të ndryshme koordinimi apo edhe mundësisht parandalimi që zjarret mos përhapen edhe më tej. Ka një informacion nga media turke të paktën që edhe ne informohemi gjithsesi, ka një bashkëpunim ndërkohë duke ulur tensionet mes Turqisë dhe Greqisë për shkëmbimin e ekipeve të shpëtimit apo të mbrojtjes nga zjarrit për të bërë të mundur ndërhyrjen në këto situata, pasi edhe Greqia ndodhet thuajse në të njëjtin situatë me zjarre. Si është komentuar në Turqi ndërkohë ky lloj bashkëpunimi, duke patur parasysh shtryrjen e një dore mes dy shteteve deri dje në jo pak tensione mes tyre? Po, gjithsesi është çdo aspekt dhe çdo hap drejt afrimit qëndrimeve edhe në raste të jashtëzakonshme. Në fakt, do të kemi parasysh që historinë e turko-greke, në fakt, shteteve moderne, çdo herë ka pasur bashkëpunime në rast krizave të jashtëzakonshme, pra si këto zjarre që ishin, apo kriza e tërmeteve para disa vitesh që ndodhi, apo edhe gjëra tjera të jashtëzakonshme, ndërsa problemi është tek çështjet e zakonshme, pra tek ndarja e detit apo tek konkurenca rajonale. Pra, gjitha këto zëret për bashkëpunim me Greqinë janë të mirëseardhura, sigurisht, si nga ana turke, si nga ana greke, pavarësisht qeveri opozit. Pra, në këto është domosdoshme, gjeografia e determinon edhe bashkëpunimin. Në fakt, janë vetëm 3-4 kilometra larg Milasi me ishujt aty afër grek, pra është një zonë gjeografike e pandashme, nëse njëra anë ndikohet me domosdoshmërisht edhe ana tjetër dhe bashkëpunimi është i domosdoshëm, do apo nuk do, kushdo që është një qeveri, edhe qeveria aktuale mirëpret, domethënë fillimisht para qeveria greke apo ministri i punëve të jashtme Dendias, menjëherë pasi filluan zjarret me 28 korrik në Turqi, ofroi ndihmë Turqisë, që ishte mirëseardhur, po menjëherë tani sot pasi Turqia duket se është duke i marrë në kontroll edhe këto 13 zjarre aktive që janë, ndërsa Greqia tani është në situatë shumë të rrezikshme. Tani edhe Turqia sot ofroi ndihmë edhe Greqisë, pra me mundësi që sapo të shuhen këto zjarre në Turqi, të dërgon edhe ekipet e saj të shpëtimit apo helikopter dhe aeroplan në Greqi, kështu që i gjithë rajoni vetëm në suazat të kooperimit dhe bashkëpunimit të tillë do të progresojë dhe do të shoh ditë më të mira. Pra, dhe duhet të kemi parasysh. Më thuaj. Që këto zjarret janë edhe të përfshirë edhe Shqipëria dhe Maqedonia, dhe besoj që momentin që sipas ministrit që tha sonte do
tentohet që gjitha zjarret merren në kontroll me shumë gjasa që ndihma do të vjen edhe në Shqipëri dhe në Maqedoni, por edhe në Bullgari, zona tjera të prekura, pasi kemi vërtet mungesa të ekipazhit, mungesa të mjeteve thelbësore, siç janë aeroplanet dhe helikopteret për shohjen e zjarreve, dhe kemi parasysh që klima e thatë e ballkanike, dhe era zgjerojnë jashtëzakonisht tepër, kontribuojnë në zgjerimin e zjarreve, dhe besoj që kjo ndihmë do të vjen nga Turqia, por edhe nga Greqia, dhe vetëm një kooperim një bashkëpunim të tillë me zona të shteteve rajonale do të kontribuon në shuarjen e zjarreve, por edhe në rritjen e bashkëpunimit, po gjithanshëm, jo vetëm në rast krize, por edhe në rast të kohëve normale. Më tepër në këto kohë krizash natyrore që na duhet patjetër edhe një solidaritet i mundshëm mes të gjitha shteteve, pse jo dhe atyre që deri diku i quajmë edhe vllazërore, siç është rasti i raporteve apo marrëdhënieve të ndërtuara tashmë, qoftë edhe me Turqinë. Abdyl Vehapi, ju unë falenderoj shumë për këtë komunikim që patëm drejt për drejti i së bashku nga Stambolli i Turqisë. Faleminderit edhe juve. Ishte kënaqësi.